dhe bëri kryeqytetit Tirana Partizani është gjithmonë një ndeshje për të mos u humbur edhe në këtë përballje të 165 mes tyre. Bërmin e sotme në stadiumin e Elbania do të zbresin dy skuadrat më nda të futbollit shqiptar, ndërkohë që dy presidentët i Tiranës Refik Aliri dhe Gazbendemi i Partizanit në prag të kësaj sfide tregojnë për Top Channel emocionet e tyre për ndeshjen më të madhe të këtij edicioni që po shkon drejt fundit. Derbi është derbi, dihet gjithmonë, na shton entuziazmin, presoj që një rezultat pozitiv për ne. Ne presim gjithë me shumë qef, me shumë emocion, shpresoj që në këtë ndeshje neve të dalim me sukses për të kënaqur tifozët tanë, për të kënaqur ne vetë. Një ndër bukuritë e kësaj përballje ka qenë tifozëria kryeqytetase, e cila sot pritet të jetë shumë në numër në stadium. Mos t'i ngrejmë çmimin e biletave, që kemi sa më shumë tifozë, mendoj që do të kemi ndoshta rekord. Derbi gjithmonë, sido që t'jenë skuadrat si ne, si Tirana, gjithmonë ka entuziazmin e madh, stadiumi mbushet më shumë. Janë një ndihmës, ju e dini që edhe biletat janë të lira. Gazbendemi në 10 vitet e fundit është konsideruar edhe si presidenti i ndeshjeve derbi, për shkak të suksesit të skuadrës së tij disa vite më parë përballë Bardhë Bluve. Por vitet e fundit gjërat kanë ndryshuar. Ju e keni paqes flas më tani për derbin. Atë e kisha thënë që sa ti je un president, kështu i tash u bë 2-3 vjetë kam zbut të punë. Tu do më fusësh pastaj të flas si tifoz. Kam dëshirë që në këtë sezon siç jemi me këtë grup të fitojmë çdo ndeshje. Sa i përket sezonit, Partizani tashmë ka ndryshuar objektivin dhe më i miri mund që më është pjesëmarrja në Kupat e Europës. Është një objektiv për të justifikuar veten, sepse kur jemi fut për kampion. Që të justifikohet administrata ime dhe të gjithë të jenë gëzuar, duhet pa tjetër në Evropë shkojmë. Ky vit ka qenë dizastër. Unë për vete jam i kënaqur. Tani që jemi pak shkëputur, ne jemi pak më qetë. Nëse ne do të kemi një rezultat të mirë, them që bindemi që kjo skuadër e meriton titullin. Por derbin e duan të gjithë. Mendoj të fitojmë neve. Mirë rezultat ngushtë 1-0.